Nuk u mendoj që nuk ka ndodhur gjë ose nuk ka ngelur gjë me skandal dhe provë pa u publikuar nga media dhe nga opozita sa i takon afërsisht senatorëve dhe vetëm gjë që ka ngelur tashmë është kjo ishte vullneti dëshira apo po themi mundësia që ka struktura posaçme antikorrupsion për ta hetuar këtë çështje, po gjithë mona e mbaj çështjen e vullnetit, sepse mund të ketë gjëra të tjera gjendën kur duhet kjo. Sepse njëta të vendi që ti shtriga që u bëzë do të ta meta, i deri ke vibratori i pamshëm që të e mbani më. Ose e kanë përmëndur në brëm shpesh kundështarët e Zotit Ameta, pikërisht atë vegjil qefi. Pa tjetë, në qofë se njëta, si me thonë, devizë, njëta energji, sinergji, këtuar, Zotit Ameta, i deri ke shtratit një brëm që ishte përdorë dhe për i trenatorët, e kuptonit që ta, se sa ndryshë do të ishte situata, sepse ne morëm vesh se çfarë ka Zoti Ameta në shtratin e tij, po ne nuk dimë akoma se ku na kanë shkuar 450 milionë euro, dhe nga cilët 60 milionë dënohen nga vetë Zoti Ameta i mbrëm. Zoti Ameta po lidhet me senatorin e Tiranës, në fakt aferën totale të tre senatorëve, të cilët nuk ekzistojnë dy prej tyre, është 450 milionë euro, që nuk duhet të harrohet asnjë. Nuk duhet të fokusohet vetëm tek një shifër, por tek ajo që është shifra totale. Kjo është ta i takon të me thënë ataj shijet të parë që unë pata nga intervista, por që unë që dje pa, se më bërë në vetë vete, bërë një lojë parashikime dhe parë që vibrojë dhe vjetë, ataj ti batut mua, për mua e me polore zotit të amet e ditën e djeshme, më një gjanë asë për pakat më shumë dhe të pas të edhe putëm ke sektori i jandojenet, më një gjanë me me atin e Tomazo Pushetët. Me mbajmë mund shumë mirë, është një i pënduar i drejtisë italiane, një zhbos i madh të Kozanovës, i cili me denoncimet e tij praktikisht asgjësoi dhe rrëzoi të qishte perandorie të keqe të krijuar nga Kozanovës përmes Totorinës dhe Bernardo Provenzano. Por mbi të gjitha, një sekondë te Busheta. Çështja është problemi i parë që Italia kishte me mafian ishte fakti që kushdo i arrestuar për mafje nuk e pranonte që ekzistonte mafia. Dhe kontributi i parë i madh i Arben Ametit është fakti që kryeministri nuk i funksionon më batuta që këta hanë dardha dhe kumbla pas kurrizit të tij. Pra, Zoti Ameta dje na vërtetoi që kryeministri shqiptar është në dieni të çdo gjëje që ndodh në kabinetin e tij, të çdo firme që hidhet dhe të çdo leku që lëviz. Madje edhe është edhe njeriu që drejton këtë lloj skeme. Më thënë, dje ka qenë një mesazh shumë i hapur i Zotit Ameta i drejtuar kryeministrit, dhe jo vetëm kryeministrit, po unë e shikoj dhe si një, le ta quajmë, intervista e tij dhe shumë gjëra të pathëna apo të lëna, të nënkuptueshme janë, edhe një lloj shantazhi që Ameta i bën qeverisë dhe njerëzve të cilët kanë pas përsipër ose kanë pas idenë për të ngritur skemën e inceneratorit. Në fakt Zoti Ameta e pranoi dje dhe për herë të parë ne dëgjojmë e thënë nga goja e tij që inceneratori nuk është një ide e tij. Inceneratori është një ide e një tjetër drejtuese të lartë, në qeverisë shqiptare, është një ide e cila pavarësisht se në intervistën e tij u thanë për emra të tjerë që nuk janë dëgjuar më parë. Në vërtet, ç'është rasti Besim Hoxhës, shtetasit kosovar, dhe nuk unë mendoj që dëshmia e tij do të jetë një rotacion për hetimin. Për hetimin e çështjes së inceneratorit të Tiranës, e cila ne nën kuptojmë nga ato çfarë kanë